Dhe këtu është momenti për t'ju thënë mjekve dhe infermierve. Në radh parë atyre që u rreshtuan në vijën e zjarrit, por dhe të gjithë të tjerëve, që pavarësisht se nuk i rreshtoi koha, pozicioni i tyre, profili i tyre, në atë vijë, kanë qënë qysh prej ati momentit parë dhe mbetën deri sot pjesë e asaj lufte në vijën e parë. Shumë faleminderit, shumë respekt, shumë mirënjohje, sepse pa ju do t'ishte e pa mundur. Pa ju, jetët e humbura që do të numëronim sot do t'ishin shumë më tepër. Pa ju, mira e mira njerëz që kanë hyrë në spitale me armikun e padukshëm ngjitur mbi shpinën e tyre, nuk do të kishit ndalë të lehtësuar, jo vetëm nga pesha e frikshme e kësaj qenie monstruoze që nuk shihet me sy, por edhe nga shërbimi, përkushtimi, përkujdesja juaj. Shumë faleminderit. Nga ana tjetër, ne kemi bërë gjithçka kemi mundur për ju. Jo gjithçka kemi dashur. Ju meritoni më shumë. Dhe mbi të gjitha meritoni jo vetëm respektin dhe mirënjohjen tonë, por respektin dhe mirënjohjen e çdo shqiptari dhe shqiptare. E çdo shqiptari dhe shqiptare që duhet ta ndaj mirë, ta ndaj qartë, ta ndaj prerë, gjithë trupën tuaj, krejt heroizmin tuaj, të tërë sakrificën tuaj, nga sekëldia, nga turbulia, nga ndeveria legjitime për ato raste kur qënje të padenja me syush e trahtojnë misionin dhe e njëllosin bluzën e bardhë. Me gjitha të, edhe pse nuk kemi bërë sa kemi dashur, besoj që duke bërë gjithçka kemi mundur, ja kemi dalë që t'ju bëjmë të mos ndiheni vetëm. Ja kemi dalë që t'ju bëjmë të ndiheni se ne jemi aty, ne jemi pranë jush, ne jemi në mbështetjen tuaj.